Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Humbi jetën aktori i cili fiksoi shqiptarët me rolet e tij në telenovela. Një lajm i keq vjen për një nga aktorët më të njohur nga telenovelat meksikane. Është ndar nga jeta aktori Enrico Rocha, të cilin e kemi parë në shumë telenovela, ndërto edhe Rebelet. Rocha vdiq në moshën 81 vjeçare për arsye që ende nuk janë bërë publike. Përpos tek Rebelet, aktorin e kemi parë edhe në shumë telenovela në role negative, si Zemër e Egër, Dy Gra Një Rrugë, E Drejta për të Dashur, Për Një Pyetje, Rrugët e Dashurisë dhe Së Fundmi në Dashuri të Vërteta. Aktori la pas një djalë të vetëm. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.